bërë ajo. Ky s'ka ça të japi llogari. Ky s'di për ça të japi llogari përpara, me të gjitha ordhiqet që janë bërë në atë ministri. Për mos folur për rrugët, infrastrukturën. Shikoni pak unazën, e keni inauguruar 6 muaj më përpara. Dhe kur shkon për t'u kthyer te Fresku, është shembur rruga mbas 6 muajve. Një tender që ka shku 25 milion euro kilometri prishet mbas 6 muajve. Kush mban përgjegjësi? A do jepni një cent mbrapsht shqiptarëve që i kanë pagu me taksat e veta, taksa që i keni rrit ju, që janë taksat më të larta në rajon. Prandaj kemi kilometrin më të lartë në rajon. Prandaj e blejmë energjinë më të lartë në rajon. A nuk është kjo qeveri e cila ka blerë energji me çmim të lartë dhe e ka shitur me çmim të ulët? A nuk jeni ju? Apo e ka fajin opozita që vidhni ju? Dhe ju nuk mbani përgjegjësi. Po më e turpshmja nga të gjitha është minimalja. Nuk përfshi, nuk them që e keni fajin ju apo e keni bërë ju si deputet, një apo dy, unë nuk di të them që e ka filan deputet. Por që ky grup parlamentar të vijë këtu dhe të justifikojë krimin që është bërë me rindërtimin dhe mungesa e seriozitetit të qeverisë për të marrë masa pas paralajmërimeve serioze nga institucionet më të larta të shtetit shqiptar, juve minimalisht i detyroheni një ndjesë publike qytetarëve. Kurse për abuzimet që po bëni dhe do të vazhdoni t'i bëni, se nuk e ndalni dot se e keni në gjak, me lidhje në lidhje me apartamentet e rindërtimit, ajo do mbetet një çështje për drejtësinë. Dhe ne presim që drejtësia të bëjë detyrën e vet. Por ne kemi detyrën si opozitë t'i denoncojmë. Por në qoftë se ju dilni këtu dhe e mbroni këtë aferë, atëherë ju jeni pjesë e asaj afere. Dhe unë këtu kam një thirrje për qytetarët. Kjo është po e njëjta qeveri që për energjinë elektrike ka arrestuar njerëz për 10.000 lekë. Njëri prej tyre nga Lushnja ka varur veten në qeli. Sepse e arrestuat për 10.000 lekë. Ndërkohë, institucionet shtetërore, a ka ndonjë borxh OSHEE-ja? Sa dhjetra qindra miliona euro borxh ka OSHEE-ja për shkak se abuzojnë? Po këto ju nuk ju interesojnë, sepse ju nuk ju intereson fare se çfarë ndodh me qytetarët, se çfarë ndodh me këtë vend, për sa kohë ju keni mundësinë ta mbani pushtetin dhe të mbani jashtë burgut kryetarin tuaj Edi Rama. Për ju ka zero vlerë interesi qytetar. Për ju ka vlerë vetëm interesi i pushtetit, i mbajtjes pushtetit me çdo formë dhe me çdo mënyrë. Ndaj nuk ka shumë vlerë të diskutosh këtu. Po vijmë dhe diskutojmë vetëm për hir të kuvendit dhe çfarë përfaqëson kuvendi. Se me një mazhorancë që refuzon të shikojë të vërtetën në sy, me një mazhorancë që mbron krimin, me një mazhorancë që fle me krimin, me një mazhorancë që pastron paratë e krimit, me një mazhorancë që nuk lë asnjë hapësirë dhe asnjë mundësi për askënd që të bëjë detyrën e vet, siç i takon me ligj, për një mazhorancë që ngren kartonat për të penguar drejtësinë, që të ndalojë Belinda Ballukun dhe Edi Ramën, për atë mazhorancë nuk ka qytetar. Për atë mazhorancë është vetëm interesi i pushtetit. Ndaj qytetarëve ju bëj thirrje nesër të vazhdojmë aksionin në protestë kundër kësaj qeverie. Nuk mundet të pranohet që kjo qeveri të qëndrojë këtu duke vazhduar dhe vazhduar vjedhjet çdo ditë, çdo orë, çdo sekondë, çdo minutë. Faleminderit. Zonja Çaushi, keni fjalën të përgatitet zoti Himçi. Sa fjalim i bukur që ishte, apo jo, ça frymëzimi që kishte këtë herë, ça GDP-ja, po, po, po. Bukurosh, mall të madh paske për zonjën Balluku, por ta siguroj që t'i lutesh Zotit edhe disa seanca mos të vijë zonja Balluku se po erdhi ajo, s'do gjesh vrimë ku të futesh o lumat, se është e vjetër ajo. T'i tregon ato historitë me tezen e me Fariun, më bukur nga të gjitha ajo. A, ato doktorët i di më mirë ti se të kanë hyrë në punë aty te familja jote, s'po i hyj asaj historie. Të dashur qytetarë, sot kemi përpara një projektligj që në çdo vend normal do të ishte thjesht një lajm i mirë për qytetarët. Investim në energji, në rrjet dhe në sigurinë e furnizimit. Po prit o bukurosh ta mbaroj unë, mendoje Chat GTP-n, mendo fjalimin, çoja Chat GTP-së dhe ma jep replikën. 35 milionë euro për të forcuar sistemin elektrik në veri të vendit, pas tërmetit të vitit 2019. Por këtu tek ne, si gjithmonë, edhe lajmi i mirë duhet të kalojë përmes filtrit të këtij krahu këtej zhurmues, këtij krahu që nuk njeh më asnjë lloj kufiri, por të vetmin qëllim që ka është të vijë këtu edhe të jetë kundër çdo gjëje. Dhe nuk arrijmë dot ta kuptojmë, sepse nëse nuk ka investime, ju filloni dhe ulërisni. Nëse ka investim, thoni pse tani? Tani u kujtuat? Nëse ndërtohet një nënstacion, kundërshtoni pse ndërtohet. Nëse nuk ndërtohet, thoni pse nuk ndërtohet. Ju keni qenë dhe keni pasur çdo mundësi të bëni, por nuk bëtë asgjë të nderuar. Pra në çdo rast keni të njëjtin refren, në çdo rast e njëjta politikë e vjetër. Zhurma. Dhe ironia më e madhe, e dini se kush është? Po flasim për ato zona që për vite me radhë keni arritur të mbijetoni nga pak. Po flasim për Shkodrën, për Lezhën, për Fushë-Krujën, Shëngjinin, po flasim për qytetarët tanë, po flasim edhe për ata pak demokratët tuaj tani që ju kanë mbetur në këto zona. Po flasim për njerëzit që nuk duan politikë me energjinë, por energji në shtëpitë e tyre. Po flasim për familje që kërkojnë një gjë shumë të thjeshtë, dritë pa ndërprerje. Por për ju edhe energjia elektrike kthehet në debat politik. Për ju edhe transformatori bëhet debat, edhe nënstacioni bëhet konflikt, edhe investimi bëhet problem. Ju nuk jeni në anën e zgjidhjes, ju nuk jeni në anën e qytetarëve, jeni në anën e bllokimit të çdo gjëje që ecën përpara. Jeni në anën e zhurmës, por zhurma juaj nuk i ndalon dot projektet për Shqipërinë Europiane. Ju mund të jeni në të shkëlqyer në ato zhurmë që bëni, por zhurma nuk ndalon dot Shqipërinë në rrugën e saj. As zhurma, as tymi, as ajo revolta, as ato goditje që ju bën ti atyre punonjësve të policisë së shtetit. I ka i ka mbijetuar Shqipëria këtyre, i ka mbijetuar edhe atij gërdecit tuaj me kohë të tëra me radhë dhe për këtë mbijetesë Shqipëria e ka treguar në 11 maj. Prandaj, ky është një projekt i rëndësishëm për atë zonë. Ajo zonë ka nevojë për përmirësime dhe ju përpiqeni me çdo kusht t'i bllokoni, por nuk e arrini dot të nderuar, sepse sa më shumë përpiqeni t'i ndaloni, aq më shumë Shqipëria ecën përpara. Dhe qytetarët tanë këtë e kuptojnë shumë mirë. Ata nuk kanë nevojë për debatet tuaja. Ata kanë nevojë për një gjë shumë të thjeshtë: energji të qëndrueshme, shërbim të mirë dhe shtet që funksionon. Qytetarët e dallojnë shumë mirë kush ndërton rrjet elektrik dhe kush ndërton rrjet zhurme, i cili nuk mbaron kurrë në këtë sallë dhe nuk ka për të mbaruar ndonjëherë sa të jetë Sali Berisha edhe këta bukuroshët. Me ose pa këta bukurosh, Shqipëria do të vazhdojë përpara. Tani i nderuar bukurosh, eja këtu dhe bëja replikën tënde që ta ka sjellë ChatGPT-ja. Të lutem ruajmë etikën. Sepse duhet t'i dëgjoni të gjitha komentet që bëjnë dhe kolegët e anës së opozitës. Zoti Balliu, keni fjalën për replikë. Tani nuk e kuptoj pse duhet ta merrte këtë kufjen me vete, nuk e mora vesh, por nëse. Tani ë Zeqine, dëgjo pak tani. Ë unë sinqerisht kam dëshirë që ti të flasësh këtu jo një herë, jo dy herë, po 20 herë. Sepse nëse ka një provë për shembull të degradimit të sistemit arsimor, të nivelit apo të standardit institucional dhe të politikës, je në mendimin tim pavarësisht çfarë thot kjo opozita që nuk të pëlqen ty, me këto prova që nuk bëjnë, po prova jonë më e pastër, më e qartë, më e vërtetë e degradimit që ka ndodhur në arsim, që ka ndodhur, që ka ndodhur në institucione, je ti. Ti je dhe po të them kam edhe një ankesë nga disa miq, kam dhe disa kam dhe një ankesë nga disa miq se unë kam ca artistë. Zoti Balliu. Shpesh herë nuk po e shikojnë. Zoti Balliu, ju tërheq vëmendjen. Çka ke? Po po, shumë mirë. Jo, jo, e kam, e kam. Shumë mirë, shumë çfarë do? Zoti Balliu. E para në kur i drejtohesh koleges, do t'i drejtohesh siç e ka emrin. Po pra, Dhe transformimet e emrave ju lutem. Jo, po zonjë e ka Zeqine emrin. Hera e fundit, hera e fundit o, zonjë, që jo, jo, hera e ju fundit për ty që më ndërpret fjalën. tentoni E që ka të emrin Zeqine, ndryshoni, çfarë do nga unë? që të ndryshoni emrat e O kolegëve. zonjë, mos ma mos ma ndërprit fjalën e para. Unë ta e dyta. ndërpres fjalën sepse Jo, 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 s'ma ndërpret dot fjalën. Zoti Kur mbaroj Balliu, unë, jo, jo. Lutem, Kur të mbaroj unë respekto fjalën. Zonjë, koleget kur në mbaroj unë fjalën. parlament. Jo, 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 jo. Respekto koleget. O zonjë, edhe një herë, ti respekto kolegët, unë i thirra emrin zonja, kontrolloja pasaportën, e ka Zeqine. S'kam shpikun emrin, ja kanë vënë ata vetët. S'ja kam vënë unë emrin o zonjë. Tani, a mund të vazhdoj unë? A mund të vazhdoj? Të vazhdosh duke Tani, zbatuar po, rregulloren, pa atë- ofenduar kolegët. Po nuk ofendohen gja ku, ku ka birnone që i ofendon këta. Tani, në këtë aspekt duhet ngri dhe një shqetësim. Shumë nga emisionet humoristike që kemi pasur ne, që i ndiqnin qytetarët shqiptar, tani i kanë zëvendësuar duke dëgjuar ty dhe ja dy tre tjerë këtu i zëvendësojnë dhe po ngelen pa punë artistët dhe humoristat. Se në vend portokallis e në vend të tjerave vjen ditë shtunë ditë diele fjalimet e tua dhe disa tjerëve. Kështu që Lubis, bëj të fala, e vërtetë është na ka marrë malli shumë ta shikojmë, se nuk e di ti a e shikon më, na ka na ka marrë malli shumë dhe mezi e presim të na japin edhe pak llogari për ato që kanë bërë, po kam dëgjuar që ka dhe disa tjerë që mezi e presin, përfshi edhe këtu tek grupi jot. Faleminderit. Zoti Balliu e përsëritur, e përsëritur nga ana juaj dhe e keni të pamundur që të ruani etikën me kolegët. Ju lutem shumë. Ju lutem shumë, të jetë hera e fundit, sepse etike, etiketimet, etiketimet tuaja, etiketimet tuaja janë totalisht jashtë kodit të etikës dhe në shkelje të rregullores. Zoti Himçi keni fjalën. Për procedurë, po, zoti Këlliçi keni fjalën për procedurë. Po, Zoti Himçi, vetëm zonja Spahiu, vetëm para dy ditësh mos gaboj, kemi qenë së bashku në mbledhje të byros.